Mirë, në fakt, do të lidhemi në këto qase me kolegen Ferikan Iliazi, e cila më dëgjon. Iliazi, të përshëndes, ansambli shtetror i këngëve dhe valeve nga Shkupi është nisur drejt Tiranës, më thuaj cilët janë grupet që janë nisur për të festuar festën këtej. Po atër, fillimisht sigurisht që duhet kujtuar se vendi më i bukur për të festuar festën e 28 nëntorit sigurisht është Tirana, edhe pse ka aktivitete këndej nga edhe pjesa e Maqedonisë dhe Kosovës, por besoj që kryeqendra edhe bukuritë më të mëdha do jenë në Tiranë. Domethënë përveç ansamblit të këngëve dhe valleve, ansambli shtetror i cili do të merr pjesë në atë ceremoni zyrtare të këngëve dhe valleve dhe gjithë aktivitetit që është bërë artistik, do ketë pjesëmarrje edhe të një grupi të që bëjnë sfilat me makina tanning apo me makina super të shpejta, por që në fakt janë vetëm për ta treguar fuqinë e tyre dhe jo realisht për të bërë një garë. Pra do jetë një sfilat apo shfaqje e makinave super të shpejta që përdoren për gara dhe nga ky grup i cili është kryesisht i përbërë nga Shqipian, do ketë edhe një femër, një nënë e cila është një thjesht një përjashtim nga të gjithë ato meshkujt të cilët bëjnë pjesë në këtë garë dhe është një rast unik, pra e kemi ndjekur gjatë një periudhe shumë të gjatë aktivitetin e saj dhe tani do prezantohet edhe në Shqipëri për nder të festave të 28 nëntorit. Më thënë, përveç këtyre dy grupeve të cilat do të shkojnë të prezantohen në Maqedoninë e Veriut, sigurisht që ka edhe individ apo qytetarë të cilët kanë vendosur që të shkojnë për të festuar në Tiranë në mënyrë private, por në mënyrë të organizuar të paktën deri në këtë moment janë vetëm këto dy grupe që do të përfaqësojnë Maqedoninë e Veriut, ndërsa pastaj do ketë aktivitete edhe këtu në shtetin tonë, kryesisht në Shkup, por edhe në Tetovë, në qytetet e tjera ku do mbahen edhe koncerte të ndryshme me pjesëmarrje të këngëve, valleve, organizimeve të ndryshme të tjera. Do ketë edhe një akademi sot për nder të 28 nëntorit. Pas dite, u emrua një rrugë me emri 28 nëntori, ka patur homazhe tek varri i Skënderbeut, më fal, tek busti i Skënderbeut dhe thuaj se të gjitha shkollat që mësojnë në Shqip kanë aktivitete të ndryshme për ta përkujtuar këtë ditë. Pra është e veçantë, aqsa për të gjithë shqiptarët dhe festohet me shumë dinjitet gjithmonë edhe në Maqedoninë e Veriut. Sa bukur dhe sa mirë. Faleminderit shumë Ferikan për të gjithë informacionin. Kur do bëjnë forcat Shqiponia shfaqje me motorra, pse jo, mos e bëjnë ata që janë ekspertë këtë shfaqje me makina, pastaj të shpejta. Faleminderit shumë.